Situata, për mendimin tim, është kritike dhe nuk jemi thjesht në retorik. Realisht? Realisht. Dhe unë besoj që do të ketë përshkallëzim dhe një përplasje të fort në Europë, të cilën tani është duke u sharruar dryni, dhe më pas do të dëgjojmë këngën që tha Nastradini, tani tha po i bi violinës, pastaj do të dëgjoni melodin. Tani jemi në fazën e para përgatitjes. Jemi në një moment delikat, Rusia nuk po i, sigurisht edhe pse ka momentin e rekrutimeve në këtë moment, nuk i ka për të shku për të vallëzuar Kalinkën, atë vallën e famshme ruse, por i ka për luftë. I ka për luftë për të ndalur në Ukrainë, i ka për luftë për të shkuar në Balltik, i ka në luftë për të shkuar për të marrë Kaliningrad, për atë Svalbardin e Norvegjisë. Pra, Rusia është duke u përgatitur për diçka më të madhe se sa Ukraina. Po pse pra, kush është qëllimi tani, ku e ka qëllimin? Ka qëllimin, po themi, të risit të marrë territoret e Europës? Do të shtojë ndikimin e saj. Ndikim me çdo kusht. Rusia thot, unë nuk jam më lojtar rajonal, dua të bëhem lojtar botëror. Rusia apo Putini, apo janë të njëjta? Putini dhe Rusia janë e njëjta gjë tani. Zelenski po pret që të vdes Putini, sepse është përballë dy zjarreve, ka dalë dje dhe ka thënë, ne do shkojmë drejt situatave të reja se ky do vdes. Por për sa kohë është ai gjallë, jemi në një sinkronizim Rusi-Putin. Sa e që urojnë vdekje Putinin ati ishte o tjetër, se ka një 3 vjetë që e bëjt të vdekur atë me skundje. Flasë që, pra, dëshpërimi i Zelensit ka mbritur në momentin që thot, inshallah po vdes.